Lagja numër 8 e Durrësit, një ndër zonat e banuara historikisht nga dursakët e vjetër, është në ditët e saj më të zymta. Ky territor i kësaj lagjeje, i ndodhur mes godinës së maternitetit dhe çezmës së Ferrës, është thuajse i pakalueshëm nga gurët, gropat, pluhuri në verë dhe përmbytjet në dimër. Banorët ndjehen të indignuar ndaj mënyrës se si pushteti vendor e ka trajtuar këtë zonë, duke e lënë atë në një harresë totale. Kjo rrugë ka qenë një rrugë aq problematike sa nuk diskutojmë asnjëherë tjetër më me fjalë për këtë lloj rruge. Aqherë sa janë bo votimet, aqherë na ka dhënë llafen me ardhë, me na shtru, me na riparu. Kanalizimet e ujnave të zeza, këtu kur bjen shi, komplet me fjalë uj i kësaj kodre këtu, komplet mu mynë me nëmë shpirë dhe më ka përmbyt 2-3 herë. Asnjëherë nuk është morë në informacion me fjalë që të vitë bot kjo rrugë. Vinë votimet, na thojnë do shtrohet, marrojnë votimet, nuk duket një i tjetër mo. Gjithçka me fjalë ne këtu, ke kjo lloj rruge, nuk kemi pa me fjalë të shtrohet. U shtru i erë, u shtru pa cilësi. Mena 6 muive u prish, u shkatërru si rrugë. Tani kjo punë me fjalë duhet me fjalë vendoset nga bashkia. Na riparojnë, na rregullojnë, po fillojnë, janë bërë të gjithë rrugat në Knet, kudo që janë bërë të bëhen. Qytetarët me fjalë kërkojnë me fjalë një mirësi, një qytetatrim. Pra ju thoni se po harrojnë rrugët tradicionale Durrësit vjetër, siç është kjo rrugë që lidh me plazhin e Curilave. Kjo rrugë lidhet me fjalë me plazhin e Curilave. Edhe të gjithë banorët e asaj lagje atje me fjalë, të paktën me fjalë mund dihen mbi 10,000 banor, kalojnë në këtë rrugë. Ktu sriet më. As më hapni dritaren, shtëpia as lloj problemi, as lloj gjoje. Ne u mytëm këtu. Na nxiu jetën pluni, na nxiu jetën pluni. Çdo orë ty kem shi, edhe ke shtëpia, ta nxin dorë pluni më, na nxiu jetën më shtit. Kaq. Dhe kur bie shi. Rrugë më e keq as një fshat humor nuk ka. Ha, po erdhën votimet këtu ne kishim jam lojë gjë që rrojnë syt pak rrugës. Kta janë dilin gjitë. Mu e cuk kalamoni dje, më ra mu bot cop cop, vetë jam e smur, kam që nën vjeqe me artrit në smunjet, edhe u e zova për dje, rash, pengojnë kamët, se nuk majmë do të ma. Ta shi, kur e ka në meng të me regullu këte? Kur? Si në dimër, ashtu edhe në verë, panorama e zymë të këtyre rrugve nuk ndryshon as pak. Banorët thonë se janë të shkonjuar nga pushteti vendorë, i cili investon në zonat të tjere të Durrësit, duke braktisur me indiferencë pjesët e Durrësit tradicional.